Armando Cungu do të tentoj që me kuksin e ti të përsëris historinë e verës të 2013-ës. Trajneri Cungu kërkon një fitore në ndeshjen ndaj Karabak, e vleshme për eliminatorët e Champions League që do të luhet në stadiumin Loro Borishi me 25 korrik në orën 19. Kjo është një pyetje pak si me spec, në thonë drejtën. Për të kanë i sinqert, e dinë dhe kundështarit, forcën e kundështarit që është për ball. Futbollit normalisht që nuk e dihet kur. Unë nuk jam karakteruar se tip që prandaj një rezultat është më tepër kur nuk më kënaq fitoria pa filluar ndeshja. Çka do të them, gjithmonë preferoj dhe ta mendoj, po dhe ta kërkoj fitoren gjithmonë, kështu që nuk mund jetë pa shumë ndoshta edhe nesër. Futbolli ka tregu që jo gjithmonë fitojnë më të mirët, apo jo gjithmonë fiton ekipi më i fortë, kështu që pse të mos ta provojmë edhe në nesër. Mundësit janë reale për ta provuar një fitore. Mandej le t'ja lëm fushë, patjetër. Natyrisht që duhet të kujdesem sepse thash më përpara, keni një ekip potencialisht kualitativ, i din atashmo edhe historinë e këtij ekipi që është pjesëmarrës sistematikisht në Kupat e Evropës dhe në grupet e tyre, pse jo edhe në Champions League. Gjithë ditë thashë edhe herën kam besim të djemë, e njof si ekip prej kosh, jo sot, për shkak të ndoshtë edhe shqiptarëve që kanë luajtur te ky ekip. Sikur se edhe kam pasur ndeshjet e fundit Karabakut dhe një farë mënyrë të kena një pasqyrë për sa i përket kundërshtarit. Cungu mirë pretet dhe mbështetjen e tifozëve shkodran për përballjen e Kuksit me Karabak. Po besoj se interesimi do jetë edhe i shkodranëve, megjithatë e kam theksuar edhe herë tjetër kush e ndin me zemër, është i mirë se ardhën në stadium për të mbështetur Kuksin, në fund-fundit mbështet një ekip shqiptar. Po kështu mbështet edhe shkodran siç jam unë, por edhe kalaja pjesë e Kuksit. Kështu që besoj edhe i bëj thirrje shkodranëve që të jenë sa më shumë në stadium. Kapiteni Kuksianëve Ylli Shamedi po ashtu shprehet se pret shumë nga përballja e parë me Karabak. Po atë gjithë presin gjithë, besoj shqiptarët me një ekip që është paraqitur sa më të njësisht në arenën ndërkombëtare, aq më tepër ne që jemi në fushën e lojës, mendojmë të bëjmë maksimumin, të bëjmë një ndeshje dinjitoze dhe jo pse jo që të synojmë kualifikimin, sepse derisa kemi arritur këtu kemi cilësi në ekip. Kuksi pas kualifikimit ndaj Valeta të njëjtën gjë kërkon edhe ndaj Karabak, edhe pse është shumë e vështirë për shkak të cilësive që ka kundërshtari.